është qel. Jeni grua fort. Përreth, njerës që të shikojnë me admirim. Ka dal një rrug. Sa herë përshkon, ty me zjarë bëhti tanë veni. Qdo gjë ndryqon në pranin tënde. Diçka e madhe është rrugës. Aplikacioni vetëm në vend për shoqëri gjatë kafës. Mes të filxhanit e ke një kuror. Pasion dhe shije. Falli im. Aplikacioni që s'të lën vetë.